Po ju përshëndes. O vallahi, marova të blloku. Besa një kuku, sa njerin e kom blloku. Sa muti i shkone se kësha pas dit. E lëpe, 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 e kom mush atë farkonte. Rrafsh, si pja sho të ret. Baba, baba, kërk bllok, meher. Hup! E halojëm bllokim e sipër. Sa po muj. Që dyne e forë. Këta janë patriotat Facebookit. Mas shumti. TikTokit, Facebookit. Valla ju ka dol boba dordh me bisht. Këta që jenë orë kanë votu i poshtë sot të shku në aeroport. Kom. Ju më kënaq kër i posha. Jo ishallah këta që jenë me Hashimin, jenë shku mirë, po që ta që jenë shku me votu këtë Cërnagorin, kom, a, kënaq, na ku t'i shoh ashtu. E që kanë me hik dhe të vinë ka, e kur të vinë ka tani, si gjojnë senet këtë, të tim të rëlem njëra pas. E vallahi kanë me thonë, a, kanë me shotëni. Ka dal, ka dal. Se ka dardha bishtin. Komentin si t'jau shoh të rini aty me njëherë bllok. Afat që japi. Në anë të dreqit thorë në bënën. Kur ka pas zakon shqiptari me tho bob Cërnagorit e me tho bob Gabelit, bre. Faqja zezë. Që, jo në Kosova, pisheni qëfare janë këta. Erdhen, ja u vetun qeverin pro-serbe, ja u hëngrën krejt ushqimin, krejt ja u kanë hëngrë, lloj, kun s'kanë lo sen pa hëngrë, ja u morën tërshijat, që i këni shtimi hëngri atje, edhe pak mishtat që këni pas, edhe ikun këta, çka dynë këta vlla. Kalzaj joni, kalzaj ta, kur ishin hinë kufi atje, me kjerë që po ka vënim, atin, vënesat mëdhaja, kish morë tha një katë tërshia një. Ku pe qënë të, qa ka këti? Tërshia. Po s'ba me qitë. Jo bën. Qitë e kacën, një derdhën tha. Ta që ka, misht thot, ja s'bën. Tha, t'ishin ngarku, tha, o, zët lokna, speca, çka s'kishin morë? O veç ja vgjushin, shkëllëp, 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 që ta vanohën këta në kufi. Po që shka njëri për pe diasporës me morë tërshia në Kosovë edhe misht thot. Hiq zoti boltë rahmet, unë me mujtë që qaj atje, jo me shku me ja morë. A më se në Kosovë se këta me që të tërshia që mujnë me i pru e shtynë 6 muj. Veç me tërshia hanë bukën. Pasha zote s'kini rrenë. Ej, e, këta qëj ku dush. Qëj atje në krejt planetin tjetër, që si janë këta? Ta së ndryshojnë. Që si? Unë kur shkaj vëlloj veç i të vogël, i qonë në krohë të marrë, as tërshia, as kur gjatë që është marrë tërshia, ore me pej Kosovë me pru Suedi bre. Faqja zezë. Vëlloj, be, bonën, tha në rezil, në për kufi në kanë bon. Pse e merr njeri kocën, komplet me tërshia, shtit gepek, veç këta e bojnë. E sa mishi tërën, e sa hudrat, pa merret për kepa për Kosovë mi pru ka. Kuku nona jam shka s'ponike njeri met e kres me t'lonë. Që se janë ta, që? Për këtë është atëherë kur kesh në verë që kesh në pushim, qëllun këta o zoti bon të rahmet, ku hishin CTO e në këto farë marketet e mdoja, këto që ka me hongër. Se a ka në njeri i hanë, katër sahona pasur, veç këta i kom po. Veç i këqyr shole, unë isha të këqyrë, ta të hongër. E vepi, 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 shke ke më shka pete, vepi, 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 e hongër. Lanë kun gjonë, qatë ju që s'ta honë? Faqja zezë. Besani ja posha njerit, pse ha njeri familja pizza, di kjo është pizza e madhe. A se pas ka zërë familjen aty me veti pi pret. E porositi familje pizza, ja pruni atë familje. Kur t'ju ka gju vet, vëpi, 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 hangër thash. Ju mërë, kës pas ka familje, kë vete pas ka porosit për veti, familje pizza për veti dhe ty me një dul. Ta të fshin boci, këta zoti boftë rahmet.